ndryshe. O çuna pa, hajde pra tani të fillojmë tani se do të presim tani sa të lëvizin ju. Hajde. Hammer, zotë ministër, e urikthyem këtu në studio, ndërkohë që jemi përgati për të filluar një rubrikë e cila është interesante për ta dëgjuar, po dhe për ta diskutuar. Anxela, si po ndihesh një herë? Shumë vap. Është vap. Ah, vap. Ose jam un hot pastaj, mund të jetë kjo. Na pëlqen kjo e dyta, më mirë ti shkoti sa ke zhvap. Atëre, nëse ne jemi frenë komplet. Jo, ka një çështje tjetër ai lloj hoti. Ka një çështje tjetër për ti. Nuk e kam hot në kuptimin, është hot, hitter, nga ato gjë, në fjalë që zhvap këtu. Nuk e ka kjo. Mirë. Tani do të kemi rubrikën, në rubrikën do ta them sepse është shtuar edhe një fjalë tjetër në rubrikën tonë, e dini se, është a e dini se dhe a e dini pse. A e dini pse dhe a e dini se. Domethënë, un kam rubrikën me Angelën, kam a e dini se, ti ke a e dini pse. E mirë. Filloi unë i pari? Jepi, go. A e dini se? Sidomos ju të dy. Mufi kompjuter. Jepi. A e dini se Sheiku Hamad bin Hamdan Al Nahyan, miliarder dhe pjesë e familjes mbretërore të Abu Dhabit, e ka skalitur emrin e vet në ishullin privat Al Futaisi në Emiratet e Bashkuara Arabe? Jo. Jo, jo, jo. Interesant. Domethënë, ka skalitur emrin e tij në gjithë ishullin. Po ta shikosh nga larg, lexohet emri i tij Hamad bin Hamnand Al Nahyan. Mufi kompjuter i gjithë. Jo, kjo është bërë dhe në kod diktaturës, Sara. Gjithë kodrat mbuloheshin me emrin e diktatorit, partia Enver, edhe filmi Parrullat, besoj se Enver Hoxha, kështu gjërash. E thot qartë, ato që a dini se, po lexoj edhe këtë. Po. Duhen deri në 2 orë për të zier një vezë struci. 2 orë? 2 orë për një vezë struci. Për një vezë struci. Me sa ujë? Mbulohet veza derisa ket pak sipërfaqe që duket pak. Un kam një pyetje tjetër. Po. Sa jana do të shkreta ku do e zjesh? Në çen. Dgjoj ka janë ca kazan kinez quhen, mëdhenja, ose veza struzit është gati 70 cm. Sa le të treba? Afër 1 metër. Gazonjerës. Jo, pse sa e ti? Se ti nuk je shkurtur. Sa je gjatë, Angel? S'po flisim për gjatësi, po flisim dhe për gjerësi. Për trashsinë. Nuk është për gjatësinë e vezës. Patjetër. Se diametri është ai që do vendosi tenxherën. Jo trashësia, lartësia. Tani do ta dish pse ndodhi veza? Prandaj ishin dy vezë, ishin dy përgjigje para të firmës. Ti nuk e dëgjuar një tjetër, edhe unë mendoj se Adi duhet ta mësoj. Po, patjetër. Se kacabujt mund të jetojnë deri 9 ditë pasi u shprehr koka. U aty? Po tani unë nuk di. Kush është kacabuj? E përveç asaj, po edhe çkok. 9 ditë. Koka. Se ka kokë buburreci? Apo po ti je kasapuni. Kasapuni mashkull, mund të kishin bërë kokë. A e dini pse? Jo, a e dini se kam. A e dini se kam bërë kokë. A e dini se në ulqin. Okej. Aha. Ashtu është një muhabet. Jo. Arabaçiku. Në ulqin shtrir mund bën shumë gjëra. Pse abuzom? Pse e kaq? Pse e kaq përvesh? A dini se një llokum dhe një tollum, si thuhet, në ditë rrit inteligjencën gjatë aktit seksual. Një llokum dhe një tollum. Tollum në ditë. Rrit. Jo, kjo unë mendoj që kjo, nëse rrit këtë gjë, atëherë për shumë shpejt ai bëhet me diabet. A pra ka dalë shpreha e ke ngrënë tollum, si është? Ke hangu tollumin këtu. A e dini se? Mesatarisht zemra rreh 100 mijë herë në ditë, 100 mijë herë. 100 mijë herë në ditë. Duke pompuar rreth 7500 litra gjak përmes dhomës, 7500 litra në ditë pompon. Atë gjak që riqarkullohet. Domethënë, një 70 vjeçari mesatarisht zemra e rreth, ai që jeton 70 vjeç, 2.5 miliard herë. Jo. Më tepër se s'ka visa, ha? Si do të thënë? Më tepër. Tepër. U shokove Ancela nga kjo? Unë mendoj që do shokohesh ti më shumë. Pse? Sepse nuk e di nëse ti e di se qumshti i hipopotamit është ngjyroz. Roz? Qumshti i hipopotamit? Roz. Roze. Pink. Roz. Pink. Hipopotami që e ka socialist. Ka pink. Po si ka mundësi apo kaq, nuk di më shumë. Do të pyesim një hipopotam. Me javën tjetër e premtoj. Imagino, do kemi një hipopotam në studio. Unë imagjino tash të mendoja unë që një beb që po pi qumshin e nënës, befas e zhmush goja me ujë dhe i rrjet edhe i del roz.
Si mund ta mendoj, ha? Dhe e bukur. Shum figura bukur do jetë. A e dini pse? A e dini pse? Po, patjetër është shumë interesante edhe kjo. A e dini pse uniforma e infermierëve nëpër spitale u vendos të jetë shumë sensuale, Salcano? Edhe një herë këtë sektor. Na u shkëput. Nuk e di pse u shkëput. Po mushet me fry vini. A e dini pse? Uniforma e infermierëve nëpër spitale, jo këtu, atje. Nëpër spitale? Po. U vendos të jetë aq sensuale, ke parasysh? Jo, nuk e di pse. Me thënë drejtën, filmat më të bukur erotik janë me infermierë. Sepse u mendua për filmat pornografik, sa këto. U mendua për pornografik. Pa, edhe u veshën. Andre, ti duket sensual veshja e infermierit, të duket shumë erotike për nëse zonti do ishte mashkull ose nëse do kishte tendencë tjetër. Të shkëputje. Samirsh nuk më shohin, bëra kimi që bëra. Mirë, nuk do të përgjigjem. A e dini se një tryezë pune në zyrë, siç kemi edhe ne këtu në studio, ka 400 herë më shumë bakterie se një tualet? Faleminderit që na e the fix tani me duart që kemi vendosur kaq shumë metabolizëm. 400 herë më shumë se një tualet. Është më i pastë tualeti se tavolina e zyrës. Go go. A e dini pse? Hë. Tale. A e dini pse? Një mashkull. Mhm. Mërzitet deri në dëshpërim. Kur prej 2 muajsh i kërkon të bëj dashuri me partnerin gjithmonë, dhe ajo gjithmonë i përgjigjet se ka ardhur e lodhur nga puna. E moj në të sënqa una, e moj do të ras me gura. Kushtrim! Sean Conner, a dini se Sean Conner refuzoi rolin e Gandalfit tek Zoti u Nazave sepse nuk e kuptonte skenarin. Kuptonte skenarin, më Sean Conner. E refuzoi, nuk e kuptonte skenarin, thoshte. E vdiq. Ha? Jo, vdiq roli. E vdiq roli. Për shembull, ti të thrasë në emision në televizion, qartë. E thon për shembull, do bësh këtë rol. Ti e lexon skenarin, thua, "Unë nuk e bëj se nuk e kuptoj." Apo do e bëj edhe pa e kuptuar. Jo, po siç e ka skenari dhe aty do ka njoft të njerëz që kanë qenë krame, për shembull, nuk e kuptonin tekstin dhe e thonin gjithsesi. Tani e ka radhën Angela. E fundit është Angela. Channel Taper, studente nga Kalifornia, ka gjuhën më të gjatë, plot 9.75 cm. Studente nga Kalifornia? Nga Kalifornia sa Kalifornia. E bëra po, pa konkurrenca Kalifornia, po. 9.75 metra? Centimetra, mo centimetra. Centimetra. Do t'i vendosin ato. Dgjoj, 9.78 cm, do t'i vendos vërtet. Ti duket erotike si gjuhë? Shumë erotike. Apo duket shumë kështu bajate. Banale. Bajate. Bajate. 9. E di ç'do thot? Domethën, unë kam 20 pllëmën, ko. Kaq. Ah, ja. Të ishte shumë bukur të shihin. Me dalë gjua ka gjasht. Ok, këtë janë informacione për të spjeguar më tepër. Janë informacione të marra për burime serioze dhe që merrni. Mirë, ne do të shkëputim vetëm pas pak. Do të lidhemi sepse do të kemi ato për cilën Angela është sot tek ne. Telefonatën kurth, do kemi barsaletën e javës, sigurisht që kemi barsaletë shumë interesante. Mm-hmm. Pastaj kemi telefonatën kurth ku domethënë e gjithë studio është për Angelën. Shohim se çfarë do t'i bëjë atij personazhi që do marrim në telefon. Dhe pastaj në orën 7 00 ose 19:00 ose 7 PM, që jemi në shpresë të Zotit, por edhe në shpresë të policisë që ka rrethuar stadiumin për të ftuarën në orën 7 deri në orën 8, pra. Në orën 8, 19 deri në orën 20, më falni. Është Jacqueline Lekatari, e cila do të vijë këtu të flasin. Ke njëf Jacqueline? Patjetër. Ke dëgjuar për e cila është e ftuar në Rok Politik për të folur për politikën, normalisht për politikën do flas. Absolutisht për politikën. Se gjithë mendoj të flasë gjë tjetër. Ëh, për gjë tjetër. Për politikë do flasë. Nuk flet gjithmonë për politikën ajo. Ajo flet gjithmonë për politikën. Unë nuk e di pse njerëzit kanë parë ndryshe atë. Gjithësi ti Angela, bëu gati se pas pak ti do shpërthesh. Mirë, ndajemi tani edhe do të lidhemi vetëm pas reklamave dhe një këngë që ka zgjedhur Vini Besoj. Don't chat, shumë shpejt. Vetëm pas pak. Ndryshe, Top Albania Radio.